është e nevojshme të trajtojmë historikun e natës së kadrit për faktin se jo të gjithë janë të informuar. Fillesat e natës së kadrit datojnë me takimin madhështor të profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, me Xhibrilin në shpellën Hira, në Mekë. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, ishte vendosur atje duke adhuruar Zotin e gjithësisë. Në një nga ato netët i shfaqet Xhibrili në formën e tij origjinale. Thot profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të. E pash Xhibrilin, që kishte mbushur horizontin, dhe në çdo cep që shikoja, shihja atë. Më pas më kapi dhe më shtrëngoi aq fort, saqë kujtova se po më del shpirti. Pastaj më lëshoi dhe më tha: "Lexo." "Nuk di të lexoj," i thash. Ai më kapi përsëri dhe më tha: "Lexo." Unë përsëri i thash: "Nuk di të lexoj." Më shtrëngoi për herën e tretë dhe më tha përsëri: "Lexo." Këtë herë i thash: "Çfarë të lexoj?" Ai më tha: "Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë, krijoi njeriu prej një gjaku të ngjizur. Lexo se Zoti yt është më bujari, ai që mësoi njeriu të shkruajë me pendë. Ja mësoi njeriu atë që nuk e dinte." Kështu filloi shpallja e Kuranit famëlart. Jo pa qëllim, Xhibrili i erdhi profetit Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, në formën e tij origjinale. Kjo me qëllimin, sepse ai duhet të kuptonte se rruga që do të ndiqte do të ishte e vështirë dhe që të ndërgjegjësohet se çështja me të cilën po obligohet kërkon seriozitet dhe lodhje. Nata e kadrit ka një vlerë me rëndësi të madhe, sepse në këtë natë filloi shpallja e Kuranit famëlart. Udhëzimi i gjithë njerëzimit filloi në këtë natë dhe të gjitha mrekullitë e Kuranit sikur konkretizohen në këtë natë. Kurani është shërim, udhëzim dhe mëshirë. Kjo natë është e tillë. Kurani famëlart është dritë dhe kjo natë është dritë. Nata më e rëndësishme e jetës sonë është nata e kadrit, të cilën nuk duhet ta kalojmë dhe ta konsiderojmë si netët e tjera, pasi nga kjo natë varet e kaluara dhe ardhmja jonë. Kjo për faktin sepse në këtë natë mund të shpëtojmë nga zjarri i xhehenemit. Cilat janë shpërblimet e natës së kadrit? Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, ka thënë: "Në 10 ditët e fundit të Ramazanit, profeti, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, hynte në itikaf dhe thoshte: Kërkojeni natën e kadrit." Në 10 ditëshin e fundit të Ramazanit. Nata e kadrit është më e mira se 1000 muaj. Nëse dikush do të rrinte 1000 muaj afërsisht rreth 83 vjet duke adhuruar Allahun, nuk do të arrinte sevapin e kësaj nate. Me një llogaritje të thjeshtë, nëse falesh 2 rekate namaz këtë natë, të quhet më shumë se i ke falur për 83 vjet. Sadakaja është një element i rëndësishëm dhe i dobishëm në jetën njerëzore. Paramendo nëse qëllon dhe në natën e kadrit jep sadaka 100 lekë. Ato të quhen sikur e ke bërë këtë veprim për 83 vite radhazi. Ka njerëz që gjatë jetës së tyre kanë punuar vepra të këqija më shumë se të mira, por në natën e kadrit kryen adhurim të sinqertë ndaj Zotit. Atëherë, kjo vepër e madhe do t'i shtonte punët e mira, duke u akaluar atyre të këqijave. Në një hadith, profeti i njerëzimit Muhamedi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, ka thënë: "Ai që adhuron Zotin këtë natë, duke shpresuar në shpërblimin e tij, i falën të gjitha gjunahet." Pra, vëlla dhe motër, në një natë vetme ka të shumë shpërblime, ka të shumë mirësi për ty që adhuron Zotin. Një rëndësi të veçantë në këtë natë kanë edhe lutjet. Në këtë natë, Zoti i Gjithësisë ju pranon lutjet e robërve të tij. Njeriu duhet ta shfrytëzojë këtë natë, sepse kjo është nata e përshtatshme për t'u lutur. Nëse e dallojmë natën e kadrit, çfarë lutje duhet të themi? Nga transmetimet e sakta të disa haditheve, thuhet se muslimani duhet ta kërkojë natën e kadrit në netët tek të 10 ditëshit të fundit të Ramazanit. Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, e pyeti një herë pejgamberin tonë të dashur, Muhamedin, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, se: "Nëse e dalloj natën e kadrit, çfarë të them?" Pejgamberi alayhis salam i tha: "Thuaj, o Zot, ti e falës, e dëshiron faljen, prandaj më fal mua." Gjëja që njeriu nuk dëshiron të ndodh asnjëherë është përjetimi i zjarrit të xhehenemit. Kjo për faktin sepse pasojat janë të tmerrshme. Zoti i gjithësisë, gjatë muajit të Ramazanit, nxjerr njerëz nga zjarri dhe i shkruan në banorët e xhenetit. Në natën e kadrit, kjo do të jetë pa llogari. Profeti jonë i dashur alayhis salam ka thënë: "Fillimi i Ramazanit është mëshirë. Mesi i tij është falje gjunahesh, kurse fundi i tij është shpëtim nga zjarri i xhehenemit." Njerëzve të ndryshëm ju ndodh që mbas muajit të Ramazanit të jenë më të lehtë. Kjo për arsyen se Zoti në natën e kadrit ju ka falur gjunahet. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë me të, kur hynte 10 ditësh i fundit i muajit të Ramazanit, e gjallëronte natën me lutje, namaz, lexim Kurani, dhikere të tjerë. E zgjonte familjen e tij që ta adhuronte Zotin. Herët e tjera, Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të,
flinte dhe pejgamberi alejselam nuk e zgjonte. Por, kur vinte 10 ditë që i fundit, e zgjonte familjen e tij për t'u falur. Çfarë duhet të kemi kujdes? Vëllezër dhe motra të nderuar, duhet të jemi të kujdesshëm në veprimet tona gjatë këtyre ditëve. Është e këshillueshme që gjatë këtyre ditëve, njeriu duhet të largohet nga konfliktet dhe nga tërësat me njerëzit e tjerë. Profeti Muhammed alejselam e dinte kur ishte nata e Kadrit dhe kur doli që t'u tregonte njerëzve, gjeti dy musliman që pozieshin dhe nga që u vonua duke u marrë me ta, e harroi se cilën natë ishte nata e Kadrit. Nëse dëshiron që të arrish natën e Kadrit, largohu nga dy gjëra: konfliktet me njerëzit dhe gjunahet, si gjunahet, mos respektimi i prindërve, si pasuria haram, apo përgojimi i të tjerëve, është perde që të ndan nga mëshira e Allahut.